Përshëndetje fëmijë. Temat për sot në matematik janë orët digjitale dhe ndërtimi i orës digjitale. Për ndërtimin e orës digjitale, na duhen karton, gërshër, lapsa me ngjyrë. Kartoni duhet të jetë pak i trash, ndoshta ndonjë kuti e vjetër, këpucësh që nuk na shërben më, dhe pasi ta keni ndërtuar orën, do të kryeni veprimtari të ndryshme për të lexuar me familjarët tuaj. Çfarë është ora digjitale? Ora digjitale është një orë e cila nuk ka akrepa të lëvizshëm që të na tregojnë kohën, por në ka një ekran në të cilin shfaqen numrat. Dhe mësuesja këtu ka shkruar orën digjitale 12 dhe 15. Si do ta lexoju këtë? 15 më tregon minutat, ndërsa 12 më tregon orën dhe lexohet 12 e 15 minuta. Për të treguar orën, përdoren numrat nga 1 deri në 24, ndërsa për të treguar minutat, përdoren numrat nga 0 deri në 59. Vazhdojmë dhe lexojmë orën tjetër që mësuesja ka shkruar, dhe është ora 8 e 5 minuta. Dhe është ora 8 e 5 minuta e mëngjesit, pra e paradites. Lexoj orën tjetër, 13 e 45, pra 13 e 45 minuta. Ndërsa, nëse do ta lexoja këtë orë në orën me akrepa, si do ta kisha? Atëherë do të ishte ora 2 pa një çerek. Mësuesja ka dhënë një dy shembuj që ju t'i lexoni se si do të shkruajmë orën digjitale kur na është dhënë ora me akrepa. Më pas do kalojmë tek libri. Tek libri do shikojmë të plotësojmë me kujdes tabelën. Na është dhënë ora, koha më fal me fjalë dhe ne do shkruajmë orën digjitale. Gjithashtu, do shkruajmë një orë më përpara. Dhe më pas, sa është ora mbas 1/2 së orës fillestare. Ora është 5 e mëngjesit dhe është paraqitur me shembull 05:00. Një orë më përpara, sa ka qenë ora? Ka qenë 04:00. Një e dyta orë më pas nga ora fillestare. Një e dyta çfarë më tregon? Më tregon gjysmën. Pra, kur ora ka qenë 5, ora pas një ore, 1/2 e orës do të jetë 5:30 minuta. Ora është 3:30 mëngjesit. Si do ta shkruaj unë orën digjitale? Atëherë do ta shkruaj 03:30 minuta. Po një orë më përpara, sa ka qënë? Ka qënë 02:30 minuta. Një e dyta orë më pas nga ora fillestare, e kisha 3:30 me mëngjesit, kalon edhe një gjysmë ore dhe më vete ora 4 e mëngjesit, pra 04:00. Ju kushtu do të plotësoni në vazhdimësi tabelën. Në ushtrimin 2, do të shkruajmë afërsisht sa sekonda, minuta apo orë zgjat çdo veprim tari më poshtë. Të shtima, sa sekonda zgjat, sepse sigurisht që të shtima zgjat është punë sekondash. Përgatitja e mësimeve, të gjitha këto ju do t'i shkruani me laps në tekst. Në mësimin e dytë, në tekst kemi udhëzimet mjaft të qarta për ndërtimin e një ore digjitale. Dhe si që thash pak më parë, ju do të ndërtoni shumë mirë orën digjitale dhe do kryeni veprimtari me të.